Jemi rikthyer në Breaking. Kam kënaqësinë të kem në studio avokatin e njohur Spartak Ngjila për të komentuar zhvillimet politike në vend dhe në rajon. Përshëndetje avokat. Mirë se vini në Breaking. Mirëdita. Erën e fundit që kemi diskutuar bashkë kishte pikërisht rreth vizitës së kreut të CIA-s në rajon. Fillimisht vizitoi Bosnjë Hercegovinën, ku pam edhe një ndryshim të qëndrimit të Milorad Dodik, i cili ka patur një gjutë ashpër dhe është shprehur gjithmonë në përshkëputjen e Republikës Serbska nga Bosnja Hercegovina. Ndërkohë, më pas në Beograd, mesazhet që lëshojnë në Beograd janë ende të paqarta sepse nuk ka shumë informacione, dhe së fundi vizitoi Prishtinën ku takoi presidenten Osmani, gjithashtu edhe kryeministrin e vendit Albin Kurti. Ne pak a shumë kemi bërë një analizë të kësaj situate, ku ende nuk e kemi të qartë se çfarë e solli me aq urgjencë kreun e CIA-s në rajon. Nuk është çështje aq e thjeshtë, po unë them që tani kuptohet, çështja e konfliktit rus e ka prur. Tani kemi konfliktin Rusa-Kiev, dakord? Mos-Kiev. Dhe të gjithë këtë situatë e ngarkon ky konflikt. Rusia nuk heq dorë nga Kievi. Duhet keni parasysh një gjë, që Rusia është themeluar në Kiev. E disi ka qenë quajtur Rusia në themelimin e saj, Kiev-Rus. Ata janë një popull, pa pastaj kohë i kanë darë dhe gjuhën e kanë me një diferencë shumë të vogël në si dialekt azëm. Dhe ata e kanë pasur një ëndër Rusia, ti bie sot, ti bie nesër, ti bie sot, ti bie nesër. Por, e ndaloj pas lufta dytë botërore, që unë danë kampet. Unë danë kampen dhe këta ishën në lindje, ishën me Rusin, ishë bashkimi sovjetik, të kuptojemi. Pra ajo është akome një pikë ardhenda, është një pikë domosdoshme për të dy palët, edhe për perëndimin edhe për lindjen, edhe Rusia edhe Amerika. Por atje kanë ngrit tensionin sepse Kievi anoj nga perëndimi. Këtu fillon pyetja e re. Po a do bëj një luft Rusia? Dëgjoni me vëmendje, Rusia atje po pson dëme. Unë kam të dhëna, pak në që e marrë nga BBC-a nga këto, ka dëmet mua në luft. Dhe miliarda ka kaluar deri tani dëmi i luftës. Një kosto e jashtëzakonshme. Këtu tani do të fillojmë një analizë politike e cila mund të na lejohet. E mbani mend luftën e Vietnamit? Ba, këto fuqit e mëdha të kapin në një vend dhe të marrin frymën. Atëherë kjo Rusia, do më thënë lindja, bashkimi sovjetik e kapi Amerikën në Vietnam. Dhe i mori frymën, deri sa erdi presidenti i ri atje me kurajë u tëroq nga lufta, sepse kishën humbjet më dha. Ekspertët që vajtën thanë është luft pa fund. Tani vim të kjo jona. Kjo është hakmarje. Hakmarje për Vietnamin, e kam thënë dhe njërë të ty. Dhe më thënë hakmarje në kuptimin politikë se. Jo, hakmarje në kuptimin, po. Tani atyre ju doli, tani i doli e kundërta, i doli Amerikës, dhe më thënë, përëndimit dhe shtetëve të bashkuarët Amerikës i doli një rast i tilë, që furnizojnë me armë Ukrajinën, që të vazhdoj shpenzimi rusë, pse? Pse nuk të riket Rusia nga Ukrajina, bie Putini, me kuptoni ku janë, kjo është fatkeqësia e kombeve, ose shteteve, që kanë president ose kryeministra absolutë. Ka që autoritarë, po. Jo, që nuk shkojnë në zgjedhje, janë carë, a ishtë carë sot, por bëri gabimin, e vetë hyrinë në Kiev, do në të merë të... Pa marë parasysh kostot. Po, pa marë parasysh kostot, kurse këta e kapën.
Ajo luftë do shkoj si punë e Vietnamit. Pse? Se perëndimi ka para shumë. Nuk është e vogël, 40 milion banorë. A më kupton? Atëherë lufta midis tyre do vazhdoj dhe perëndimi, ky është vendimi im, perëndimi do ta furnizoj me armë vazhdimisht. Vazhdimisht që ti krijoj humbje Rusisë. Dhe pikërisht ne dolëm pak nga vizita e kreut të CIA-s, por do t'i rikthehemi. Pikërisht këtu ka reaguar edhe Rusia në lidhje duke paralajmëruar Shtetet Bashkuara të Amerikës për rreziqet e luftës së tretë botërore, ka akuzuar Perëndimin se po luan me zjarrin, duke furnizuar me armë, me raketa, me rreze të gjatë veprimi që pa diskutim Ukraina do t'i përdorë në territorin rus. Ka rrezik për shpërtimin e Nuk ka rëndësi, linja analitike është ajo që ju thash unë. Perëndimi nuk heq dorë se zonjë historia nuk njihet kot. Kemi një rast, cili është rasti i Vietnamit. Me armë e mbante Rusia. Tani këtë do ta mbajmë me armë Amerika. Kundër Rusisë. Pse? Gabimin e bëri Rusia se hyri në konflikt. A më kupton? Atëherë Ukraina është një vend i përkthyer nga Perëndimi. Pse? Sepse do në konfliktin e vet për ekuilibër botëror. Kurse ajo që thot ju tregon që biseda jonë është normale sepse është ngritur tensioni në Moskë derisa arrin Putini dhe thot, arrin Moska dhe thot që mund të jemi në luftë të tretë botërore. Por Bonaparte na ka thënë L'argent fait la guerre. Para ja bën luftën. Kanë para ata. Ka kapacitet, po. S'kanë kapacitet. Pavarësisht se ka raketa, nuk fritet për luftë bërthamore. Ekuilibri midis dy superfuqive nuk është në luftën konvencionale. Në luftën konvencionale dominon Amerika me aleatët e vet, po është në luftën nukleare. Po pse? Luftë nukleare do bën që të shkatrojnë botën. Kështu që nuk ka luftë. Pra janë thjesht tentativa për të krijuar... Është kërcënim që të thotë Lena një rehat, se, dëgjonit jo them, unë nuk e marë atë se nuk ishte burim shumë i besushëm, por shifrën e jep të kolosale të humbjes Rusisë në luftë. Është një dëmi i jashtëzakonshëm. Ndërkohë që le të themi, Rusia po përpiqet të krijojë konflikte duke përdorur edhe Serbinë dhe për të dalë në krye të bisedës sonë. Her pas here ne kemi parë tentativa për të krijuar destabilitet, tensione, konflikte në Kosovë, por gjithashtu Serbia ndërhyn edhe në Bosnjë-Hercegovinë me anë të Dodik, si që thamë dhe pak më parë Republika Serbska. Pse i kërkon Rusia gjithë këto konflikte? Po ja pra, ju them dhe njerë, shikonit ju them. Janë zonat e nxehta. Ashtu si që është Ukraina, zonë e nxehta është dhe Kosova. Është marrë me luftë. Po nuk është marrë me luftë popullore. Është marrë me luftë botërore. Kosova është luftë botërore, është bombarduar Beogradi, e dini më. Dhe ka abstenuar Rusia në këshillë sigurimit. Pse se mbrojti? Tani vim prapë këtu. Që mbrojtja jonë është shumë e madhe. Nuk shoh asnjë rrezik. Nuk ka fuqi Rusia të bëjë luftë botërore. Kërcënimet, gjua e ashpër në politikë është që të krijojë një paqe për të ulur në bisedime, sepse ka kohë që Rusia kërkon bisedime për Ukrainën, ju e dini. Dhe këta nuk po ja japin. Njeri thonë po, njeri thonë jo, i kam parë nda dhe ato underground, njeri thonë po, njeri thonë jo, pse duan të vazhdojnë luftën në funksion të asaj skemës... Në interes të Amerikës të vazhdoj klonë? Të vazhdoj, si pas të skemës këtë thashun. Kemi një rasë zonjë, është të rekjur Amerika nga luftën në Vietnam, humbje kolosale. Pse? Se ata thanë luftë pa fundë, vim këtu. Në basë edhe këtu ekspertët të thonë kjo luftë pa fundë. Se dëgjonin si tjetë, dëgjonin si është qështja. Po të mos qenë dima përndimore, nuk qenë luftë pa fundë. Se Rusia ka armë kjo mund të vazhdojnë të luftën si loj politike gjatë me Ukrajinën. Mirë po, është qështja që Ukrajina është në bështetet përndimore. Jo thashë, si lufta e pare kjo ju shpegova. Amerikës i kërkon, i intereson kjo lojë? Amerikës i intereson kjo, sepse ajo vetë... Ka dëpore ekonomikisht në bizeduar? Kur e kemi bizeduar, këtu në bashkë, mere atë të tënden, këtu e kam thënë unë,
thashë ranë brënda, kryuan Vietnamin e tyre. Si nuk të rikën Amerika se shtetë 20 e sa milion banorë Ukrajinat, lutëm. E furnizon me armë.